Në fakt, pyetja e vetme që na mbetet të bëjmë në këtë moment është të fillojmë pikërisht nga viti 2021, ku ishte viti i ndritshëm i kaskadave shqiptare, dhe korrupsioni, thoshte materiali, shpërdorimi, keq menaxhimi, arbitrariteti, vjedhja e tjerë, tjerë kanë sjellë në këtë pikë, dhe çuditërisht nuk kemi për shembull asnjë lloj hetimi apo diskutimi qoftë edhe publik, për shembull për menaxherin, zotin Benet Beci, që tani më e kemi edhe deputet. Megjithatë, le të mirpresim të ftuarit tanë. Po, do të mirpresim të ftuarit tanë, janë Lorenz Gurdani, ekspert i tregut të energjisë, dhe Enrico Ceco, ekspert i ekonomisë. Përshëndetje, dyve, kënaqësi që kemi. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Ta këtëm e ekspertin e tregut të energjisë. Atëre, kemi të paktën, si pas asaj që pame edhe në insert, referuar datave zyrtare, kemi një rritje të, le të themi, eksporteve të energjisë dhe ulje të numrit të importeve. Sigurisht kemi, duke filluar që nga dita e djeshme, apo dy ditë më parë, një errësim të rrugëve të qyteteve tona dhe të akseve nacionale, kemi edhe një shkurtim të buxhetit në zyrat që janë shumë të rëndësishëm, siç është zëri i arsimit, për të marrë para për të bler energji elektrike. Por jo, jo, po, po, po. Atëre, i kujt është faji për këtë lloj situate dhe çfarë duhet presim më tej përveç errësimit të rrugëve? Për sa i përket zgjedhjeve më mirë që bën qeveria, sigurisht çdo qeveri ka mandatin dhe bën zgjedhjet e saj. Në pikpamjen time unë do të shikoja domethënë vetëm nga pikpamja lidhur me faktin që këto pikërisht zgjedhje kushtojnë gjithmonë më shumë dhe po rezultojnë me një zgjedhje jo optimale. Pra, në rastin konkret, diçka e tillë domethënë vjen në varësi të faktit të mos qenies pjesë, si thua, të marrjes së përfitimeve në mënyrë direkte, për shembull nga shitja e energjisë. Për shembull, konkretisht duhet të dihet që kompanitë nuk tregtojnë në bursat e energjisë. Pra, dhe edhe në kuptimin më të thjesht, pra normalisht operojnë nëpërmjet një ndërmjetësi. Kjo është, si thua, një ndër problematikat kryesore. Dhe pastaj aspekti tjetër që është po i lidhur me të, lidhet me faktin që duke mos qenë pjesë e këtyre bursave, pikërisht pra nuk kanë një qasje për të optimizuar portofolin e tyre, sepse natyrisht çdo vend mund të shkëmbejë energji, mund të blejë dhe të shesi, por çështja është për shembull që konkretisht pikërisht duke mos qenë pjesë e bursave, kompania OSHE ose KESH në rastin konkret, sepse po operon ai për blerjen e energjisë, për gjithë energjinë, nuk përfiton nga ato që janë kontratat afatgjata. Pra, nuk kontratat të cilat ndër të tjera nuk kanë nevojë as për një shpenzim direkte, në sensin që janë kontrata për shembull vjetore ose 6 mujore, dhe të cilat kërkojnë vendosjen e garancive financiare të nevojshme, pasjen e likuiditetit dhe pasjen e një kompanie të shëndetshme e cila operon në bursa. Zoti Gurdani, le ta bëjmë pak më të thjeshtë, se jo të gjithë ata që janë zgjuar në 7:42 e kanë mundësinë apo tendencën për të kuptuar dhe mirë kuptuar gjuhën e tregut energjisë. Por nëse ju jeni për shembull në 2021-shin në vend të Benet Becit dhe doni të fitoni shumë para ju vet, i keni mundësitë nëpërmjet pozicionit tuaj për të abuzuar, dhe a është abuzuar? Nuk po themi që i ka marrë Benet Beci, se mos na mërzitet, se janë vetë ndjeshin këta tipat kështu. Atëre, në këtë rast ne duhet të shpjegojmë se, domethënë, të provojmë të shpjegojmë atë fare thjesht atë se si funksionojnë kompanitë publike. Konkretisht, kompania KESH vendimarrja sigurisht në nivelin ekzekutiv merret nga administratori i përgjithshëm, por të gjithë vendimet konfirmohen nga bordet e këtyre kompanive, bordet të cilat në fakt janë të mbushur pikërisht me ato që janë drejtuesit e ministrive ose institucioneve të tjera kryesore, dhe të cilat pikërisht pra janë vendimarrje politike në thelb. Dhe në këtë pikpamje, si thua, nuk është një vendimarrje asnjëherë individuale, dhe nga ana tjetër, nga pikpamja regulatore, më lejoni ta shpjegoj, KESH është nxjerrë prej 3 vitesh paraafërsisht nga ajo që ka qenë rregullimi nga Autoriteti i Pavarur i Energjisë. Do të thotë që gjithsesi në atë rast, që nuk do të thotë që është më optimale, por kemi një vendimarrje nga një autoritet i pavarur. Por KESH-n është gjykuar, duke qenë se merret vetëm me shitblerjen e energjisë, pra ky është pak a shumë gjykimi i thjeshtuar, po që po sjell unë, atëherë nuk ka nevojë të jetë pjesë e kompanive të rregulluara, sepse diçka e tillë lidhet me kalimin në rrjetin e energjisë. Por konkretisht KESH-i në rastin konkret po shërben për gjithë blerjen e energjisë. Madje unë mund t'ju sjell edhe një fakt që në muajin e dashur. Edhe shitjen besoj.
Pa tjetër, po duhet asil vetëm nga ana teknike dhe t'ju lejë juve të gjykoni. Në muajin janar dhe shkurt të këtij viti, pikërisht çmimi 18.8 lek nuk do të vendoset që pritet të jetë çmimi real, sepse janari i tillë ka qenë dhe është konfirmuar dhe për shkurtin, nuk do vendoset nga enti regulator, por vendoset pikërisht nga bordi, pra është thjesht një vendimari politike. E qartë. Ndërkohë, profesor Ceko ka qenë i pari që ka folur për keq menaxhimin monumental të energjisë në vendin tonë që do të sillte një krizë jo nga ato të tregjeve globale, jo 550 euro për kilovator, por pikërisht nga abuzimi. Profesor, a u dorzuan, apo përpiqen të afshejnë abuzimin, a pëndod në i qudi, se të pakten në gjarë në godxha me atët 2001-shit? Po shumë e drejtë, pikërisht në vitin 2001 un kam organizuar një konferencë ndërkombëtare në lidhje me energjinë dhe për investimet e huaja në sektorin energjetikës në Shqipëri. Dhe edhe pse solla në Shqipëri mbi 14 kompani britanike të sektorit energjetikës përfshirë edhe çështjen e energjisë elektrike, asnjë gjë nuk ndodhi nga pala e qeverisë shqiptare. Në një kohë që kishte një mbështetje shumë të madhe të faktorit ndërkombëtar që Shqipëria në ato vite të investonte në fushën e energjisë në përgjithësi, hidrokarbureve, të naftës, gazit, po dhe të energjisë elektrike. Konkretisht, unë do t'ju tregoj një projekt që qeveria shqiptare ka 20 vjet që e kanë tavolinë. Është një projekt që nuk ka nevojë që të ndërtohet as hidrocentral tjetër në Shqipëri, vetëm duke menaxhuar dhe duke rikthyer prapë në bazë ujin e Fierzës, Komanit dhe të Vaudejës, me ato që quhen turbina që e rikthejnë ujin mbrapsht përsëri në liçenin e hidrocentralit, dhe gjatë gjithë kaskadës Drinit, anash të dy krave të lumit, në ato rezervuaret që ka patur ai regjimi dikurshëm, të rezervojë, të magazinojë ujë, përdore edhe për bujqësi dhe për energji elektrike, sot Shqipëria do prodhonte 40 milion kilovatorë në ditë. Në qartë. Kështu që është një abuzim kështu. Këtu nuk ka, përveç se ka abuzim, këtu s'ka as transparencë. Sa energji tregtohet në ditë, me çfarë çmimi, cilat janë partnerët tanë, ku shkon energjia? Ata partneri që marrin energjinë, se është edhe një kontrat që është kontrat magazinuese, që me qënë se unë të dhash sot 15 milion kilovator, ose për 5 ditë, në qënë se të dhash 15 milion kilovator, ti duhet ma kthesh në qeshor, pa vërstisht nga qmimi. Pra, në qënë se ne kemi eksportuar energji elektrike, supozojmë në nëndorë. Edhe qmimi ka qënë X. I ullët. I ullët. Unë ta kam dhënë ty 15 milionshin në nëndorë. Kur të ma japësht ti 15 milionshin në gusht, unë e dua me të njëtjën qmim. Ose, si thush, unë kam dhënë 15 milion, dhe më japësh 15 milion. Malë në malë, do më thënë, jo me lekë. Malë në malë. Dhe këto kontrata kanë egzistuar, jo se s'kanë egzistuar. Ku është transparenca tani? Pse thuhet që ne e blejmë energjin me 500 euro, në një kohë që ne kemi shitur energjin me 200 euro? Po ja, këtu është abuzimi, këtu është përdorimi, këtu është korupcioni. Zotit Ceko, ajo që po thoni ju, ajo që thonë edhe ekspertë ndryshme, ajo që ka thënë edhe Konfindustria që kriza e energjisë si pasojë e keq menaxhimit të plotë të rezervave të keshët e tjerë e tjerë, është një ran. Ana tjetër është mënyra se si qeveria po përpiqet ta zgjidhë këtë situatë duke reduktuar zërat e buxhetit që janë jetik dhe janë shumë të rëndësishëm. Tani do doja një komentin tuaj në lidhje për këtë, ndërkohë që nuk heqim dorë nga PPP-t, kemi rastin e fundit të bllokimit të analizave në spitalin e Beratit, janë miliona nga buxheti, nga taksa pagusit, të cilat për shkak të keq llogaritjeve ka bërë që shërbimi të ndërpritet, e ndërkohë që hiqet edhe fondi nga arsimi. Një komentin tuaj në lidhje me këtë mënyrë që ka zgjedhur qeveria për të përballuar këtë krizë. E mbani mend atë filmin që i thaj gëlltit një lukë çorp të vjetër edhe vjedh gjithë jetën? E kjo është. E kanë ngjyrë diku gishtin para një 15-20 vjetësh, edhe pastaj ata tjerët ku e ngjyrën gishtin këta, nuk i lëshojnë të atikin. I kanë kapur për veshje dhe i thonë të bëni që të themin e, se ju nëzorën të palarët. Edhe këshu pastaj të shtohen ato të palarët edhe kjo është situata. Është e pa moralshme të argjosh nëbi 400 milion euro për të ndërtuar 3 incinerator, të cilve ju është dhënë licenca për të prodhu energji elektrike, jo thjesht për të manaxhu mbetjet. I është dhënë licenca për të prodhuar energji elektrike. Kjo është e rëndësishme. Dhe ku është energjia elektrike? 400 ca milion euro. Ndërkohë kam një pyetje si qytetar.
Si qytetar, si ju duket kjo masa e errësimit të aksit rrugore nacionale, por dhe brenda në qytet që ka filluar? Shikon. Të dyve pyetja. Këta jo vetëm që s'kan më në aftësi të manaxhojn ujërat, po këta nuk kanë aftësi fare manaxheriale, në tërsi. Shikon. Ju me të drejtë pyetët edhe parafolsin, po unë nuk jam dakord me atë që një qeveris apo merr pushtetin ka drejt bëj çfarë doj. Jo. Çështja Shqipëria bën kështu. Në Shqipëri ndodh kështu, që qeveria sa merr pushtetin bën çfarë doj. Pse? Sepse partitë politike që futen zgjedhje, në momentin e zgjedhjeve nuk i shpjegojnë qytetarëve programin e tyre, ku të jetë pjesë edhe energjetika. Vetëm shajnë njëri tjetrin. Për çfarë votojnë shqiptarët? Nëse dhe ato programe që kemi dëgjuar, nuk është se janë zbatuar 100%. Po mirë pra, po të paktën kur ke... Po dim ku të kapim të paktën. Dhe premton ti çka, ke një moral që të bësh atë që ke premtuar. Edhe në qoftë se nuk e bën 100%. Puna është këtu, këta nuk flasin për asnjë gjë teknike, çka lidhje me jetën e qytetarëve. E kuptoj. Çështja te energjetikës që ndron kështu. Në qoftë se një shtet do që të mirë funksionojë, sot në kohët moderne, nuk mund të funksionoj pa energjetikën, pa shëndetësinë, sigurisht, pa arsimin, dhe pa mbrojtjen. E vërtet. Po ne po e përdorim ministrin e mbrojtjes për të kontrolluar çmimet e tregjeve, profesor Enrico. Ndërkohë, zoti Gurdani, çfarë lloji shoferi jeni ju? Ju shoh të pajisur me syze, për balloni do të udhëtimin në, siç thotë kënga, errësirën e natës? Lidhur pikërisht, unë do të përtej aspektit personal, do të shikoja pikërisht në faktin që në fakt institucionet buxhetore dhe buxhetore janë institucionet të cilat janë debitorët më të mëdhenj të kompanisë. Në fakt gjatë tyre viteve ne kemi pasur një rritjen e pagesave gati 100% dhe duke shtyra të gjithë një pjesë, sepse bara dhe borgjë shumë i madhë, po duke shtyra një pjesë të borgjë të prapambetur të familjarve dhe biznesit. Ndërsa pikërisht kompanit jo bugjetore janë ndër debitorët më të mëdhenjë dhe mos të harojmë që në rastin konkret ajo që është rezerva strategjike është përdorur, është në nivellet më minimale historike, si që juve e përmëndët, kështu që unë do të kisha frikë që pikërisht në periudën e vijim ne do të shikojmë masa reduktimi gjithmonë më të rëndësishme, cilat me të vërtetë domethënë do na afektojnë më shumë se sa ç'është ajo që ndoshta. Pra që të jemi specifik për qytetarët, të jemi specifik. Po. Sa është kapaciteti në fonde që mund gjej Shqipëria për të bler në treg, në kushtet e një tregu në krizë gjithashtu për vete, ndërkohë që ne kemi shitur dhe kemi tharë kaskadën, dhe deri ku mund të arrin kufizimet, apo parashikoni dhe ato 20 orëshin e 2021 pa drita? Atëre, unë për qënë edhe i sakt, do t'i referoj pikërisht asaj që është referuar në dy takime, në dy dalje publike nga kryeministri dhe ministria e energjisë. Parashikimet... A thoni në gjëtë besushme, zoti Gurdani, jo propaganda. Në fakt, në këtë rast, pikërisht për impaktin që ka diçka e tjetë. Pra, 320 milion euro, parashikohet të jenë tjetë kosto ja për 4 muajt e parë deri në muajnë prill. Dhe kryeministri ka thënë që fatura për pjesën e mbetur mund të jetë rreth 700 milion euro. Pra, në një për logaritet të përgjithshme, ndoshta do të na kushtoj rreth 1 miliard euro. Dhe e cila do të thotë një zërim total të atyre që janë gjithë investimeve publike. 1 miliard euro. Por është pra një shifër e tillë, pra është normalisht dhe mbetet fakt gjithmonë që diçka e tillë do varet edhe po themi më shumë se sa nga kushtet atmosferike, sepse unë nuk pres që ne të kemi tani shi në gjatë periudhës së verës, duke qenë që se kemi gjatë dimrit, por shumë do varet nga çmimet e bursës së energjisë. Her pas here ka pasur ndonjë sinjal zbutës, në fakt, por shpesh por përsëri ne kemi një kthim që ato që janë çmimet të pesë fishuara. Dhe tradicionalisht edhe një llogaritje shumë të thjeshtë mund të bëjmë, duke pa u mbështetur siç i kërkua tek burimet zyrtare, ne tradicionalisht kemi importuar rreth 200 milionë euro çdo vit. Me një pesë fishim të çmimeve do të thotë pra të kostove, do të bëjmë llogaritë vetë më. Enrico, dhe ndjes që tu drejtova në emër, a do të kthehemi në aspektin energjetik në epokën e gurit, një shkelm aty ku stuhet dhe më njëherë? Shiko, në atë ju përmendët vitin 2001, në vitin 2001, 18 dhe 20 orë ishin pa drita. Po. Duhej ndërhyrje ndërkombëtarëve që s'kishin drita nëpër ambasadë, që qendra e Tiranës të kishte drita. Domethënë, e kuptoni se ç'a ndodhte në Shqipëri?
kryeqyteti s'kishte drita dhe ndërhyrin në ambasadat, pse s'kemi drita edhe furnizonte qeveria rrugën në ambasadat? E un mbaj mend shtëpit afër materniteteve kishin drita vetëm që kishin hedh në hotel. Po, që ishte. Tani Shqipëria ka nevojë për konkretisht ne shpenzojmë satarisht 24 milion kilovatorë në ditë. Po në periudhën e verës ndoshta shpenzohet më pak, sepse nuk harxhohet shumë për energjinë elektrike dhe në periudhën e dimrit shpenzohet më shumë. Çështja është që me këto ritme që ecim ne me prodhimin e energjisë elektrike, jo vetëm që është katastrofë, po nuk kemi asnjë shans për atë që i themi zhvillimi që ndryshëm, nuk kemi asnjë shans për rritje ekonomike, nuk kemi asnjë shans për të shtuar numrin e bizneseve, nuk kemi asnjë shans për të qenë konkurues. Sepse për të patur avantazhe konkurruese në radhë të parë duhen burime, lënë të para, materiale, pajisje, ku energjia ka pjesën e vet. Tokë, punë, kapital, aftësitë sipërmarrëse dhe inovim teknologjik që janë faktorët e prodhimit, nuk mund të vijnë në funksion pa patur energjinë, pa patur burimin. Le të kesh tokë sa të dush ti, nuk e punon dot pas patë energji. Le të kesh kapital sa të dush ti, si kapital në aspektin e parave, si kapital në aspektin e makinerive, pas patë energji nuk e vënë në punë. Njerëzit, po nuk patën energji, makinerit që mund t'i kenë, nuk i vënë dot në punë. Mund të bësh pike sa të dush ti, inovimi teknologjik. Mund të bësh pike sa të dush ti, po nuk i vënë dot në jetë. E prodhon një makinë si model, atë shpikën që ke bërë, po nuk e shumë fishon dot që ta çosh aty të bësh fabrikë. Kjo është vetëm njëra pjesë e hallit të madh, domethënë në këtë situatë që është e errët në kuptimin e parë të fjalës. Ne jemi komb, ne jemi shqiptarët kanë aftësi si përmarrëse. Po çështja është se duke mos patur energji, në vend që ta shfrytëzosh për mirë aftësinë si përmarrëse, do merresh me kanabis. E qartë. Kjo është. Dhe më e keqja është që ka njerëz që mendojnë në këtë pikë që sipërmarrja është dhe ajo. Profesor Lorenz, unë ju falenderoj shumë dhe në intervistën e radhës do negociojmë me Skype-in se ndoshta punon dhe me Vajguri. Ju falenderoj. Faleminderit. Ju urojmë ditë të punë të mbarë.